Me lajmin që qarkullon prej disa ditësh në median online se vëllai i Ministres së Kulturës Mirela Kumbaru ka përfituar më shumë se gjysmën e fondeve të Ministrisë për Teatrin, është spekuluar. Kështu ka deklaruar drejtori Teatrit Kombëtar Hervin Çuli gjatë prezantimit të kalendarit artistik për sezonin 2014-2015 në lidhje me projektin e regjisorit Arben Kumbaru, vdekja e Jean-Paul Maratit. Buxheti i kësaj vepre është një buxhet i konsiderueshëm si dy shfaqje të tjera, që është shfaqja Lirim Bremen e Cecilia Blasarit dhe Tartufi i Molierit. Me shifrat për afërta mund të them që 30-35 milion lekët janë të treja veprat. Të treja veprat kushtojnë secila nga 30 milion lekë. Siç pohon edhe vet Çuli, regjisorit Kumbaru i është ofruar të rikthehet në Teatrin Kombëtar, pasi në 8 vitet e shkuara ai ka ngjitur në sken vetëm një pjesë, Frankun e 5 në vitin 2008. Teatri Kombëtar nuk e fton Arben Kumbarun sepse është vllai i ministres, se edhe ky ka gjetur një spekulim, po sepse është një nga regjisorët më të mirë shqiptar. Dhe unë nuk mund të lë pa punë 12 vjet një njerëz që ka kontributet nga më të mëdha në skenën e teatrit shqiptar. Buxheti i këtij viti për Teatrin Kombëtar është 100 milion lekë të vjetra, me të cilat janë financuar 5 shfaqje. Në vitin e ardhshëm pritet që buxheti të jetë më i madh, por deri tani vetëm 3 shfaqje i kalojnë nga buxheti rreth 70 milion lekë. Premierat janë parashikuar të vijnë në skenë deri në qershor të vitit të ardhshëm.